Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me javën 30 minuta me mua Rinesa Osmanaj. Këtë emision po e nisi me ngjarje të fundit të së premtes mbrëma, pas një shpërthimi që ndodhi në kanalin e Iber Lëpencit në Zubin Potok. Krerët e shtetit të Kosovës e quan këtë akt terrorist nga ana e Serbisë, derisa këta të fundit e muhuan që kanë gisht në këtë. Ndërsa Ministria Ekonomisë, Artane Rizvanolli, ka njoftuar së siguruar furnizimi i rregullt me energji elektrike për vendin dhe ngrohje qendrore për qytetarët e Prishtinës. Por kjo javë shënoi edhe ngjarje të rëndësishme për popullin shqiptar, me që u shënuan përvjetore të ngjarjeve historike. Fillimisht në Kosovë, më 27 nëntor, kazermat e FSK-s hapën dyert për qytetarët në kuadër të ditës së forcës. E për 28 nëntor në 112 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, shqiptarët u bashkuan në Vlorë dhe në qytete tjera në Shqipëri dhe Kosovë për të shënuar festën e flamurit kombëtar. Por më shumë detaje për këto dhe ngjarje tjera që kanë ndodhur gjatë kësaj jave, mund t'i ndjekim së bashku gjatë minutave në vijim. Të premten brëma ndodhi një shpërthim në rjetin e ujësielësit të Iber Lëpencit në fshatin Varag të Zubin Potokut, i cili u vlerësua si akt terrorist nga krerët të shtetit. Për të kuptuar se si ndodhi e gjithë ngjarja, ndjekim kronikën në vazhdim. Zona u rrethua. E në vendin ku mbrëm dyshohet se u hodhen rreth 15 kg eksploziv, shihet eskavatori me të cilin ekipet po kryen sanimet. Ky është fshati Varag këtu në komunën e Zubin Potokut, ku pak metra më larg mbrapa meje është hedhur mjeti shpërthyes në kanalin kryesor të Iber Lëpencit. Policia e Kosovës, pjesëtar të KFOR-it dhe Uleksit janë duke qëndruar në vendin e ngjarjes që të kujdesen për aspektin e sigurisë të mos ketë ndonjë përshkallëzim të situatës. Për të parë nga afër gjendjen, erdhi edhe kryeministri i vendit Albin Kurti. Me çizme të gomës, pasi vëzhgoi lokacionin e sulmit, ai e cilësoi atë akt terrorist. Në vendin e ngjarjes, dëmin e jashtëzakonshëm që na shkaktuar mbrëm nga ky sulm terrorist e kriminal që ka dëmtuar infrastrukturën kritike, me qenëse e ka dëmtuar rënd edhe prodhimin energjisë elektrike edhe furnizimin me ujë, kemi arritur që deri diku ta sanojmë dëmin, ndonëse jemi diku tek diqë më shumë se qereku i prurjeve normale të ujit në përmjet kanalit Iber Lëpencë. Derisa tha se natyra këti sulmit dëshmëse është kryer nga profesionist. Të gjithë këta kriminel e terrorist do të përballen me drejtsinë, me fuqinë e ligjit të drejtë të Republikës Demokratike e të pavarur të Kosovës. Këto sulme janë kryer nga profesionist. Unë e pash në vendin e ngjarjes, nuk ka mundësi që këtë ta bëj një individ apo dy, nuk ka mundësi që këtë ta bëjnë qytetarët e zakonshëm, e ka bërë një organizat që është profesioniste në sulme të këtilla terroriste dhe aftësin, kapacitetin, interesin për një gjithë të tilë e ka veç se Serbia. E nga bordi ndërmarrjes Iber Lëpencë u bë ditës së gjatë këtyre ditëve do të ketë reduktime me ujë. Gjendja aktuale është stabile, mirë po duhet ta dini që kjo është, domethënë, situatë emergjente. Problem kena me furnizimin e ujësielësave regional, sepse këtë ujë që për momentin po mundu me furnizu, duhet me nda racionalisht, edhe normal duhet me pas një bashkëpunim me ujësielësat regional, këtë rast Mitrovicë, Vushtre, Prishtinë, në mënyrë që këtë ujë që ne disponojmë ta shfrytëzojmë racionalisht dhe si pas orarit të caktuar. Për qytetarët të cilët kanë ndërprerje të ujit, komunat përkatëse kanë njoftuar se do të vendosin cisterna me ujë të pijes. Këtë sulme kanë dënuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dhe nga Bashkimi Evropian, të cilët kërkuan që autorët të dalin sa më parë para drejtësisë. Misioni ushtarak i NATO-s në Kosovë KFOR e ka dënuar ashpër sulmin në tubacionin e ujit në Zubin Potok në orët e vona të së premtes.
Në reagim thuhet se ky sulm pati një ndikim të rënd në furnizimin me ujë dhe energji elektrike në veri të Kosovës. Është e rëndësishme që të vërtetohen fakta dhe që përgjegjësit të mbahen përgjegjës dhe të sillen para drejtësisë. Personeli i KFOR-it që nga mbrëm ka ofruar sigurinë në tubacionin e ujit, për më tepër ka ofruar asgjësimin logjistik të mjeteve shpërthyese dhe mbështetje inxhinierike. E në një deklaratë të përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme dhe siguri të BE-s, shpërthimi është cilësuar sulm terrorist. Është një akt i nevërtetshëm sabotimi në infrastrukturën kritike civile të Kosovës, që siguron ujë të pishëm për një pjesë të konsiderueshme të popullsisë së Kosovës dhe është një komponent jetik i sistemit energjetik të Kosovës. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë dënuar ashpër për sulmin, ku ambasadori amerikan Jeff Hovenier, përmes një shkrimi në X, tha se SBA-ja po e monitoron situatën nga afër dhe kanë ofruar mbështetje në tyre. Këto veprime të dhunshme nuk kanë vend në një shoqëri demokratike, dhe ata që janë përgjegjës për këto sulme kriminale kundër autoriteteve legjitime të Republikës së Kosovës, duhet të mbajnë përgjegjësi. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të qëndrojnë në solidaritet me popullin dhe qeverinë e Kosovës përballë këtyre sulmeve kriminale. Reagim ka patur edhe nga kryetari i Komitetit për Çështjet e Jashtme të Parlamentit të Gjermanisë, Michael Roth, i cili dënoi fuqishëm sulmin. Këto janë metoda terroriste ruse kundër një shteti sovran në zemër të Evropës. Këto sulme duhet të jetojnë në thellësi. Nëse Serbia vërtet është pas kësaj, gjë që shpresoj të mos jetë, kjo do të shënonte fundin e negociatave të BE-s me Serbinë. Ndaj shpërthimit kanë reaguar edhe ambasada e Francës, Italisë, derisa Ministria e Punëve të Jashtme e Turqisë ka shprehur mbështetjen ndaj vendit në rast nevoje. Po ashtu, edhe shefja UNMIK-ut ka dënuar aktin, derisa në vendngjarje të shtunën doli edhe shefi i ULEKS-it. Sulmi i së premtes nuk ishte i vetmi gjatë kësa jave në veri të vendit. Pasi të martën stacioni policisë së Kosovës në Zveçan, u sulmua me dy granata dore, ku për këtë rast të dyshuar janë dy persona. Mëngjesi i së mërkurës ishte i qetë, por jo nata e së martës. Në mbrëmjen e së martës rrethorës 23:55 minuta, nga kjo pjesë janë hedhur dy granata dore në stacionin e policisë së Kosovës këtu në komunën e Zveçanit. Policia e Kosovës të mërkurën tashmë kanë filluar hetimet. Si pas hetimeve, fillestare si që ka mësuar të vënja, dy persona erdhën nga kjo rrugë afër stacionit policor të cilët me granata dore të prodhimit Serb M75 sulmuan stacionin e policisë. Nga shpërthimi ka vetëm dëme materiale. Në pjesën brapa objektit të policisë dyshohet se u hodh njëra, ndërsa tjetra në këtë pjesë ku edhe janë thyrë gjamat e objektit. Si pasojë shpërthimit të dëmtua edhe këtë televizor, të mërkurën erdhën edhe hetues policor nga Prishtina. Zëvendës drejtori policisë për rajonin e Veriut, Vetan Elshani, tha se janë duke u intervistuar disa persona të dyshuar për rastin. Në këtë moment kur ne flasim këtu, njësitje e hetimeve të regionit tonë së bashku me hetimet të Prishtinës janë duke zhvillu intervistime, janë duke kryer detyrat e veta policore, janë duke mbledhur informacione në mënyrë që ta ndryqojmë këtë rast. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci ka cilësuar sulmin akt terrorist. Është një akt terrorist i izoluar, mirë po gjithmonë i ndërlidhur me aktet e vazhdueshme që grupet e ndryshme paramilitare kanë ndërmarrë kundër vendit tonë, duke përfshirë edhe synimin për të aneksuar pjesë të territorit tonë gjatë 24 shtatorit të vitit të kaluar. Edhe kryetari i komunës së Zveçanit Ilir Peci ka reaguar duke e quajtur këtë sulm serioz dhe të papranueshëm ndaj institucioneve të vendit. Në anën tjetër, ditë më parë qeveria e Kosovës njoftoi se në fshatin i Zvor të Zveçanit, në veriun e banuar me shumicë serbe, po ndërtohet një nën stacion i ri policor. Ndërrojmë temë të informacionit, një punëtor ka humbur jetën në vendin e punës në Prizren, për këtë janë arrestuar tre menaxher të kompanisë, ndërka që rasti po vazhdon të hetohet nga policia. Ishte duke punuar në këtë objekt, por e diela doli të jetë tragjike për 25-vjeçarin AG nga fshati Vragolije, fush Kosovës. Policia Kosovës bëri të ditur se i ri u vdiq si pasojë lëndimeve të marra në vendin e tij të punës.
Vdekja ti erdi si pasoje goditjes në kokë nga një profil metali, i cili ra nga kjo ndërtes e cila ishte duke u renovuar. Vdekjen e viktimës e konstatoi dhe mjeku kujdesar, nërsa në lidhje me rastin u arestuan tre të dyshuar. Në vendngjarje ka ndalë njësit përkatëse policore, prokurori si dhe inspektori i punës. Në lidhje me rastin janë arrestuar tre të dyshuar meshkuj kosovar, menaxher, të cilët pas intervistimit me vendim të prokurorit janë dërguar në mbajtje për 48 orë. E varimi të ndjerit u bë të hënën, ndërse familja hapi dyert për të pame. Rasti është iniciuar asgjësim, dëmtim ose heqje pajisjeve mbrojtëse dhe rrezikimi sigurisë në vendin e punës, i cili vazhdon të hetohet nga hetues policor dhe njësiti e hetimeve. Vdekjet në vendet e punës vitet e fundit janë shpeshtuar në Kosovë. Të mërkurën, kazermat të FSK-s hapen dyert për qytetarët. Në kuadër të ditës së forcës, ata patën mundësi të shohin për së afërmi armatimin e ushtrisë së Kosovës. Të pranishëm ishin shumë fëmijë, të rinj e të moshuar. Pjestarët e shumë të forcës së sigurisë së Kosovës, mëngjesin e së mërkurës, kishin zënë pozicionet e tyre në ditën e forcës. Kësaj radhe, dyert e kazermës Adem Jashari u hapën për t'ja prezantuar qytetarëve fuqinë ushtarake dhe armatimin të cilin e posedon forca e Kosovës. I gjithë oborri i kazermës guzhmonte nga zërat e fëmijëve, të cilët kishin ardhur nga vendet e ndryshme. Rrugën nga Skënderaj në Prishtinë e kishte marrë edhe familja Shabani. Ëndra e këtyre dy fëmijëve është që ta vazhdojnë traditën familjare, t'i bashkohen ushtrisë së shtetit. Më bo ushtar. Nga të vjen kjo dëshirë më bo ushtar? Sepse agje, gjyshe, në babe janë ushtar. Nëna e tyre të regonë se nga erdi ideja që këta të veshër me uniform të ushtrisë. E kim së letra shëgimie, së nga familja jeme, po ashtu dhe nga burët të dy familjet jemë ka pjestar të ushtrisë shlimtarit Kosovës. Interesimi i qytetarve për të par armatimin e FSK-s ishte i madhë. Madje, këtu ditë për dikë janë ndër festat më të veçanta. Festa ma e modhja një jetë teme për lirijën e Kosovës, për dalin e titlindjën e legendarit Adem Jasharit, për dalin e uqykës, dita ma e modhja për mua është së dhe njësë. E qytetarët shprehen krenar me arritjet e ushtrisë Kosovës, e jo vetëm në Prishtinë, edhe në kazermat në Mitrovicë, Istok, Gjilan, Prizren, Ferizaj dhe Pomozatin. Qytetarët patë mundësi të shohin përse afërmi armatimin e FSK-s. Dita e forcës simbolizon themelimin e forcës së sigurisë së Kosovës. Shqipëria të anëtën ka mbushur 112 vjet pavarësi. Se si u shënua 28 nëntori në Vlorë, kryeqendrën në festës së pavarësisë së Shqipërisë, e ndjekim kronikën në vim. Inatet i lanë dhe u bën bashkë për 28 nëntorë. Kryeministri Kurti bashkë me homologun e tij Rama dhe presidentin Begaj në Vlorë hapën festimet për ditën e pavarësisë. Festës në Vlorë u bashkuan qytetarë të shumë që dolën në rrugëve të qytetit. Në këtë festë u tregua që mes shqiptarëve nuk ka vend për dallime fetare. Shqipëria ka qenë, është dhe do të jetë me këtë komunitete. Në mesin e vlonjatëve pati edhe të Atill që ngjani në pamje me Ismail Qemailin. Jam sozja i prafërt i zotërisë, jam krenar që bëj figurën e tij dhe i uroj suksese gjithë shqiptarëve kudo që janë për botë. Simboli i kësaj dite të shënuar ishin fëmijët me veshje kombëtare. Ku të di janë gjitha të në nëmë, ta mund ka në gjithë të një. Ku këllë në të të në të në të në të në shqiptarë. Për të festuar në Vlorë, pati edhe kosovarë që kishin histori me komandantin Adem Jashari. Ndërimi më të motë e vitin 1992, atë natë ka nërë qeta Adem Jasharit më shok në familjen tërën gjithësisht në shtepin tërën dhe u strahua të për disa jo.
Në mënyrë të organizuar për ndër të kësaj feste, erdhen edhe nxënës nga Maqedonia e Veriut. Vizita pati edhe në kullën e Isa Boletinit në Boletin të Zveçanit. Në këtë komunë për herë të parë është mbajtër seancë solemne me rastin e festës së flamurit. Për herë të parë nga pas lufta, himni i Shqipërisë intonohet në komunën e Zveçanit. Të ejtën kryetari Ilir Peci organizoi seancë solemne për ndër të 112 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe 80 vjetorin e qlirimit të saj. Nga këtu, Peci tha se në këtë ditë të veçantë në komunën e Zveçanit, bashkëtesa qytetare sot është më e lehtë. Sot, më shumë se kur, ne duhet të kujtojmë bashkimi bën fuqi. E pasancës solemne organizim për ndër të përvjetorit të pavarësisë së Shqipërisë pati edhe në kullën e Isa Boletinit në Boletin. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca bashkë me ministra e deputet bën paraprakisht homazhe. Figura historike e Isa Boletinit, e cili së bashku me gjithë patriotët e tjerë të asaj kohe e shpallën pavarësinë e Shqipërisë. E ministria e punëve të jashtme Donika Gërvalla këtë ditë e cilësoi madhështore. Kur kujtojmë rrugën, përpjekjet, luftën e sakrificën tonë që kjo ditë të shënohet. Aktiviteti vazhdoi me vizitën brenda kullës së Isa Boletinit, ku edhe u njoftuan për historikun. Stërnipi i Isa Boletinit, Gazmend Boletini, i falënderoi udhëhecit e institucioneve të qeverisë së Kosovës. Si familjar jashtëzakonisht ndihem krenar sot, që po e festojmë së bashku me qeverinë e Kosovës, me deputet, ministra, gjithë. Aktiviteti vazhdoi me këngë valle nga fëmijët e shkollës Isa Boletini. E pavarësia e Shqipërisë u festua edhe në Preshev, në institucionet ku udhëheqin shqiptarët. Preshev dhe Bujanovs u vendos flamuri kuqezin nga liderët. Për ndër të 112 vjetorit të pavarësisë e Shqipërisë po vendos flamurin kuqezi. E me busqeshje në fytyrë, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Nevzat Lutfiu po u uron 28 nëntorin shqiptarëve që jetojnë në Serbi. E këtë të enjte, simbolin e Shqipërisë po e mban edhe në trup. Pavarësisht se mund të dënohet për vendosin e tij, Lutfiu thotë se kjo nuk e ndalon të bëjë një veprim të tillë. Festa më rëndësishme komiton, festohet ilegalisht, po festohet gjithmonë shpirtnisht, ashtu si që përmendet me çdo vit me rast në vendosjes së flamurit kombëtar shqiptar, përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme, marrin shënime ku pastaj gjykatat fillojnë procedurën ndaj udhëhecve të institucionit. E flamuri kuqezi u vendos edhe në objektin e komunës së Preshevës. E para e Preshevës, Ardita Sinani ka thënë se ky nëntor i ka zënë shqiptarët të diskriminuar nga shteti i Serbisë. Neve na mohohet e drejta elementare e identitetit dhe kulturës kombëtare, denohemi po ta vendosim flamurin kombëtar, që nuk e kanë asnjë pakis, as në rajon dhe as kund në botë. Flamuri i Shqipërisë valvitej edhe në komunën e Bujanocit, të cilin e vendosi kryetari kësaj komune, Arber Pajaziti. Sa herë që liderët shqiptar vendosin flamurin kombëtar shqiptar në objektet e institucioneve që drejtojnë, dënohen nga shteti i Serbisë. Dënimi shkon edhe për institucionin, edhe për personin që vendos flamurin. Prekazin si çdo vit e vizituan krerët e institucioneve të Kosovës. Ata ngritën në qiell sakrificën e jashtëshardhve për lirinë dhe shtetin e Kosovës. Në prekaz nuk munguan as krerët e institucioneve të Kosovës. I pari që erdhi për të bërë homazhe në prekaz ishte kryetari Kuvendit Glau Konjufca. 28 nëntori është dita më përbashkuese e popullit tonë dhe e kombit shqiptar. Presidentja e vendit Vjosa Osmani, në ditën e festës së 28 nëntorit, tha se liria dhe pavarësia e Kosovës do të mbrohen në mënyrë të pa kompromis. Do të mbrojmë
në mënyrë të pa kompromis çdo cep të Republikës sonë, do të mbrojmë në mënyrë të pa kompromis lirin dhe pavarësin e Kosovës. Kurse kryetari PDK-s, Memli Krasniqi, kujtoj themeluesit e UÇK-s që po zhvillojnë betejen për drejtësi. Na emocionon, sepse nuk i kemi në mesin ton themeluesit dhe udhëhecit e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Gjatë ditës, qindra qytetarë erdhën për të bërë homazhe në Prekaz, ku edhe u krijuan kolona. Përgjatë gjithë ditës, flamurit, sheshët e kryeqytetit kanë qenë të mbushura me vizitorë. Shqiptarë nga të gjitha trojet erdhën për të shënuar 28 nëntorin në Prishtinë. Ku ka si ti o Shqipëria ime. Në veshje kombëtare e pranë përmendore së Skënderbeut në Prishtinë po e shënojnë 28 nëntorin. Të vegjëlit po e shënojnë më së shumti këtë ditë. Bashkë me ta, shqiptarë nga të gjitha trojet erdhën për të festuar ditën e pavarësisë së Shqipërisë. Roj gëzuar të gjithë shqiptarët jenë gjithmonë të bashkuar. Ndërsa sheshet e Prishtinës u zbukuruan me flamuj kuqezi. Krahas tyre janë vendosur edhe flamuj verdh kaltër. E kjo ditë do të thotë shumë për qytetarët e Kosovës. Kjo për mua është po di çysh më thon shpirt, zemër. Kjo ton më bobash me moj çolën, thjor beshën bes. Për shqiptarët urime kanë edhe të huajt. Sizin uroj më të mirën për ju. Bajram kutlërim. Për këtë 28 nëntor në kryeqytet, përgjatë gjithë ditës ka qenë një fluks i madh i vizitorëve. Ja të vdesim, ja të rrojmë, është e jonë na Shqipëria. Një aksident i rënd ka ndodhur në mëngjesin e së premtës në magistralen Kaçanik Hani e Lezit, saktësisht të vendi që njihet si Kulla me Qeshmë. Në afërsi të këtij vendi, humbën jetën edhe dy policë në vitin 2018 që kishin rënë nga një lartësi mbi 100 metrash. Ishte nisur në drejtim të Kaçanikut nga Hani e Lezit, por mëngjesi i së premtës doli të ishte tragjik për një 22-vjeçare. Ajo u vetë aksidentua për vdekje duke dalë nga rruga dhe bashkë me vetur rënë në një lartësi prej 32 metrash. Ky është vendi ku ka ndodhur vetë aksidenti me fatalitet, ku vetura dyshohet se ka rënë nga magistralja që lidh dy qytetet Kaçanik dhe Hani e Lezit. E shenjat e aksidentit u panë edhe para ditën e së premtës në vendin e ngjarjes. Lajmin për vetë aksidentin e konfirmoi edhe policia e Kosovës duke dhënë detaje. Dyshohet se për shkak të mospërshtatjes së shpejtësisë së lëvizjes së automjetit, kushteve të rrugës dhe kthesë në të djathtë, ka humbur kontrollin mbi automjet dhe kalon në anën e majtë të rrugës, godet barierat të rrugës dhe bie poshtë rrugës 32 metra në shtratin e Hekurudhës. Si pasojë këtij aksidenti, LPK ka humbur jetën. Vdekja e së cilës është konstatuar në vendin e ngjarjes nga mjekët e shtëpisë së shëndetit të Kaçanikut. Por ky nuk është rasti i vetëm që në vendin e njëjtë janë shkaktuar aksidente me fatalitet. Policia rajonale e Ferizajt në një përgjigje për TV1 ka treguar se vitin e kaluar në të njëjtin vend ka qenë edhe një viktimë. Në maj të vitit 2023 pikërisht në lokacionin ku keni përmendur ju, ka ndodhur një aksident trafiku ku është përfshirë një veturë, ku një person i gjinisë mashkull pasager në vetur ka ndëruar jetën, ndërsa nga se si a veturës ka marrë lëndime trupore, e cila pas tretmanit mjekësor është liruar për në shtëpi. Në raport përmendet se shkaktari këtij aksidenti, dyshohet se ka qenë mos përshtatja shpejtësisë ndaj kushteve të rrugës. Vetura ka dalë nga rruga duke rënë në Humner, Hekurudh. Në afërsi të këtij vendi, humbën jetën edhe dy policë në vitin 2018 që kishin rënë nga një lartësi mbi 100 metra. Në gjithë rajonin e Ferizajt, sipas të dhënave nga policia, janë evidentuar 34 aksidente me fatalitet në 5 vitet e fundit. Të premten ishte një vjetor i vrasjes së Liridona Ademaj, e deri në këtë periudhë, Prokuroria Themelore në Prishtinë ende nuk kanë ngritur akt akuzë për 3 të dyshuarit, njërin nga ta edhe ish bashkëshorti i saj. 29 nëntorin e vitit të kaluar në këtë rrugë u vra Liridona Ademaj. E i dyshuari kryesor për vrasjen është ish bashkëshorti i saj Naim Murseli dhe dy të tjerë.
Ajo dyshohet se u vra rrugës për në shtëpi, në pranitë të dy djemve të saj të mitur që ishin në veturë. E pavarësisht që kanë kaluar një vit nga ky akt, për tre të dyshuarit, nga Prokuroria Themelore në Prishtinë ende nuk ka akt akuzë. Sipas tyre, janë ende në fazën e hetimeve. Lidhur me rastin për të cilin kërkon një informata, ju njoftom se prokurori i shtetit në bashkëpunim dhe koordinim me policinë e Kosovës janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore lidhur me rastin në fjalë dhe se duke marrë parasysh që lënda në fjalë vazhdon të jetë në fazën e hetimeve. Nuk mund të jepen më shumë informata rreth këtij rasti. Që një akt akuzë të ngritet sa më shpejt ka kërkuar vëllai i Liritonës Leonard Ademaj. Ai në një përgjigje për TVN ka thënë se janë duke bashkëpunuar me institucionet për zbardhjen e rastit. Ne si familje jemi në kontakt të vazhdueshëm me prokurorin për atë sa ata po mundën të gjejnë kohë, edhe pse ne do të kishim dashur që të takohemi më shpesh. Sidoqoftë, vrasja e Liridonës është një ndër rastet më të rënda që ka ndodhur vendin tonë, si për nga natyra e viktimës, ashtu edhe për nga veprimet kriminale, e dinake ndaj një burri kundër një nëne para fëmijëve të tyre. E kuptojmë që prokuroria duhet të përgatisë akt akuzën sipas ligjit dhe në mënyrë profesionale, dhe për këtë ka afat ende në bazë të ligjit. Por ngritja një akt akuze sa më shpejt dhe dënimi maksimal që parashet Kodi Penal i Republikës së Kosovës është një lehtësim për ne si familje dhe për të gjithë popullin sakrifikues e dashamirës të Kosovës. Mirë po, kjo vonesë në aspektin ligjor është në rregull sipas avokatës Fehmie Gashi Bityqe. Në rastin konkret, si që është rasti i vrasjes Liridonës, është një rast të jetë kompleks, një rast të jetë tragjik, ashtu që prokuria ka të drejtë ligjore që të vazhdojë të hetime, gjithmonë me aprovimin e lejes nga gjyqtari procedurës paraprake, këtë që në rastin konkret ka arsyeshmëri ligjore. Mirë po, ndryshe mendojnë organizatat për të drejtat e grave. Adelina Berisha nga Rrjeti i Grave thotë se me këto vonesa, sistemi i drejtësisë ka dështuar për t'i mbrojtur gratë. Është një stres dhe një ngarkesë shtesë për gjithë anëtarët e familjes të së ndjerës dhe po ashtu është një dështim i sistemit të drejtësisë për me mbrojt gratë edhe në rastet kur pritet edhe ka dëshmi edhe ka prova që këto rastet të marrin një epilog sa më shpejt. Televizioni ka dërguar pyetje dhe ambasadës së Suedisë në Kosovë për këtë çështje, se janë duke kryer edhe shteti suedez hetime për vrasjen e saj, mirë po të njëjtit, të premtën nuk kanë dhënë detaje. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të javës në 30 minuta. Ju vazhdoni të qëndroni me programet e TVN. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbajtje.